Atentat shqiptarit në mes të Greqisë. Policia nxjerr dyshime të rënda. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në ishullin e Mykonos në Greqi, ku një shqiptar ka mbetur i plagosur dhe është dërguar në spital në gjendje të për të rënd për jetën. Sipas asaj që raportojnë mediat greke, ai ka qenë në një makinë teksa persona të paisur me skafandra dhe me një motor kanë qelluar me armë në drejtim të 34 vjeçarit shqiptar. Ky i fundit, emri të cilit nuk është bërë i ditur, ndodhet në gjendje kritike për jetën. Mësohet se ai kishte dalë nga burgu në 2015-ën dhe punonte në Mykonos, ndërkohë që policia ka nisur hetimet për ngjarjen duke mos e përjashtuar mundësinë se kjo mund të ketë qenë një larje hesapesh.